Sicana is a good verse, che valzon blerint aprilit. Or si ambli fladieres, che le mongide drandafilit. Or si valia e bregudetit, por si jama fez jetare, por si ushtima e një tërmeti, një ashtu asht gjuhajon shqitare. Ah! Foi ambël fjala saj, por si gjumi një kërthi, por si drita plotus daj, por si gazi pa mashtri, edhe ndihe të i kumue, por si fleta kërubimit, ka i pjelqeve të i flutruve, në të zjarë të dvale të amshimit. Pra malku, një i birë shqiptari, që këtë gjumë të perenis, trashgim gjela i pari, trashgim sjalena i fmis, e ati jo thaft pogoja, që përbus këtë gjumë hinore, që në gjutë huj kur sasht në goja, fletet vetën len mazdore. Ju shqipe, nana tona, Shqipre depit në kam thanu se asht një zot që do të dona, një të jetën në ka falun, edhe Shqip në thanë se zoti për Shqiptar Shqipnin e fali, se sa të enden stina e moti do të akzën këta djanë mas djali. Shqip në vetë po pik ma parë, Na gjim tjetës kur kem shku, tu im ledh flutra në brara, Shqip ma varë kemi këndu. Kemi këndu po armët besnike, që flaku kanë dorë shqiptarve, ka kanë dek për besje tike, ka kanë dek... Sot ndodhme në vërresat e dëshmoreve në fshatit me rov, to, kjo ndodhin ka ndodhë 1913, një vjetë, të ndolinës të ngritës flenë në urin Ismail Qemalit, këtu ushtria sërbe organizon një divizion nga fshati Kuçkov, i organizuar për fshatarve Kuçkovës, ato e kanë ditë terenin këtu edhe e kanë ditë këtë fshat këtu, edhe ato i sjellin këtu edhe e rrethekojnë fshatin. Këtu lidhen 50 burra, për qëllimi atinë ka qenë likvidimin e shqiptarve për këtë netrojave, edhe nuk është e rastit vrasja që bëhet me ditën e flamurit një vjetorit, që shqiptarët mos e festojnë të harrojnë të edhe deportimin e shqiptarëve për këtu. Prandaj, i lidhen 50 burra edhe i sjellin këtu në këtë vendin jatë tashkujimi, edhe këtu 15 prej atine ka qenë një imami i fshatit Molla Hasani, a i kështë e pas një thikë me viti. Edhe arritin 15 vetë të lirohen nga lidhja që kishin qenë të lidhët për pushkatim këtu, edhe ato i presën ato lidhjet që kishin pas, litarët, edhe para se të fillojnë ato ekzekutimin të pushkatojnë, ato ja këtu si e shifni, këtu poshtë ikin 15, 35 pushkatohen këtu. Mes atyne ka qenë një musafir nga fshati Kaprishdol, edhe ai bashkarisht me ato ikën këtu të poshtë, mirë pa ajte të mendua se dhe të shkon nga ona atje. Edhe kur del ato në tjetër, edhe ai vritet atje. Do të se këtu vriten 35 fshatarët me rohës. Qëllimi cili ka qenë? Ushtria sërbe, duke organizuar edhe duke fut frigën për shkudjen e shqiptarve, mirë pa ato nuk e arritën në fshatin me rohë. Fshatin me rohëve ka një histori specifike për këtë fshatrave tjera, i cilët nuk ka asht një familje të përshkullet për Turqie. Kjo është fenomen me të vërtet edhe vlenë të lavdrata këtine fshatarve. Vedjo një komtare duke nisu nga atyja se mesajin e sërve ato e kanë ledzua, se qëllimet atyre që e vjetë. Se me shkurjen e Turqie dhe frektuit, mas një vjetë ato kanë dashë se dhe shqiptare kanë qenë musliman, likvidimin e muslimanve, ashtu. Edhe ato kanë bisedue, kanë lidhë besë se ne nuk dhe të ndodhje në fshatin me rovë, edhe pse në vratën, nuk dhe të harrojmë këtë dëshmorë, nuk dhe të abraktismi gjakin e atyne, jetët e atyne, edhe prandej edhe kanë ngelë, këshu besnik kanë qëndruhe, edhe sot e këtë ditë, ashtë një personalitet nuk kemi në për fshatin me rovë, si ndodhen në fshatat tjera që ato kanë shku në Turqie. Nataliteti është i lartë, por këtu shpëngurja u ka bë, vetëm në rrethinat e fshatrave tjera, kemi në Shkup,
kemi në Garçec, kemi 35-6 familie, në Tetov ka 60-70 familie, e këtu në fshatë atjera shumë. Për shkak se hapsirës vendi, i jetës Ashvija mundëson, këtu kanë qenë vazhdimisht, edhe në kohën e Turqijës ka pas 1130 shpia, që banojnë, edhe sot ashtu janë. E janë marrë për para me blekëtëri, se në tash, o ka praktisa, ja, tash, me të vërtet tash, u vjeti ka bot vetët, edhe ashtu, që janë detyrua ato, për ka fshatën e Bukës të largohen në anën ban fshatrave tjere dhe qyteteve rrethe Barçan, Shkupit edhe Tetovës. Në jatë, tash, dikush jetë në Shkup, dikush në Tetovë, fare fisin e vetë nuk e njofën, edhe pikrisht edhe kila pedarë këtu ngritë këtu, kjo ka karakter vjetor të bimë, çdo vjetë bëhet me ditën e Shingjerqit, edhe do të bëhet. Edhe pra to është mirë, njerëzit të marrën pjesë të njifën, që jeta e ka bëhet vetën, jenë, besu e se jenë përmi 356 familje që nuk jetojnë, ato edhe nuk njifën, edhe fare fisi, përshka se ndarja që territoriale ka bëhet vetën, po pikrisht e ditë e Shingjerqit të festohet, edhe është mirë ta shënojmë edhe ta shohemi edhe t'ju përcjellim tjera se është e dobishme. Ato gjërat e shenjta, unë mendoj se ato duhet tradicionalisht ne t'i festojmë, mos i harrojmë, takohemi, t'i afrohemi njëri tjetrit. Ato takimet nuk janë të kota, po e kanë domethënien e vet, edhe mendoj se është shumë e dobishme ajo të manifestim të vazhdon edhe do të vazhdon mendoj se. Se ne kemi vende këtu, ja kemi edhe dëshmorin tjetër Rafis Merovën, i cili u vrarë në 1927 në Vraj, mas shërimit, nuk ishte, nuk pat nevoje të vritet, mirë po u vra vetëm se vetëm ai pse e dashti, luftoj, mbrujti trojet e veta, edhe ato rrethekojnë fshatin tonë edhe marrën e vrasën njerin edhe e sillin të xhamia, edhe aty ku e ftojnë nënën e vet, thonë ta sillni këtu, ajo vjen edhe thot, biri nanës thot, ke luftu për kombin ton, ke dash kombin ton, këtë e ka arrit, pi nanës i ki halal. Merova është vend kodrero-malor, gjendet rrës malit të that, nga në lindore kufizohet me fshatin Rovic, që i takon komunës së Shkupit, në pjesën perendimore me fshatin Lërc, që i takon komunës së Zhelinës, në pjesën veriore kufizohet me fshatin Rogle dhe Novasel, që i takojnë gjithashtu komunës së Zhelinës, dhe në pjesën jugore, në atë pjesë kufizohet me majën e malit të that. Po zonë e malit thatë, me lartësi mbidetare 780 metre, kështu që në këtë ullëcir është i përfshirë edhe fshati, mirë po është vend kodinore malor normalisht si mbas termave geografike. Unë jom Isni Hasani, i lindëm i Merovës. E këtë rametli Rafizin, e kom pas menjë, vlaj babës. Ki ka hek, ka lëftave për kombin shqiptar. Pinë salare, e deri gullov, ki ka pas këtë teren ndorë, me shoshnin e vetë. Ka lëftave, majrë po, forse madhe, e shdukën Gjermonin e në këto s'kishin ku orushën në bahen, i kënë shku në Shqipni, erdhen, erdhe ka u shpin, dil, në në plak i tha, o birë, a me në onën tha, dërzo, tha, s'kanë gjithë të të bëjnë.
të bënë bukë dëlqojnë. Ojë në ota te ikëta, në mvrase, t'i lidhëm, dhe nuk i lidhëm. E ne, dhe zorë dulë për dire, vërëm, ato që rëtëkau që më mundje dale, na i qiti me mitërlozin, vërëm, gjitë kapi, kapi, ato hikën në funda, e ne ki dulë. Dulën ato qitën, ataj të gjamoja, ujtit ka shku 3 km për ujti, vdore madhe në bënë. A gjë kur largon shumë larkë, a gjë dilë për ujtit e në shkonë stonë travajqit, e na gjë ishte vdekë. Vajnë e marën babën, ko vdothët, pitë të gjaminja, e në stonë travajqit. Ko vdothët, pa shara pa penga. Në atë bëzhik i vdora, 3-4 santin. E ne, babën e murën burk, majnë gjenazën e murën gjenatë gjemati, e praun, e vërrosu, me dritavë, nona plak, shkun të gjaminja, të shohë gjallin, të shohë nona plak që agja, e në të kajlo që kene orë, sa gjakin e ke pa gjojtë ataj. Një pja të në ushtarëmi, thë Allah më s'fol që ashtu. Ta më zonë zotit të qeni, tefta që lëpun në tarë, se se lini njëri shpejt vetë rojë. E ne murë në plak, e në plak, e ne nuk mund të mu që ashtu, rojë në një di vjetë bas, dalë, dishtë në plak, në që ashtu babën e murë në burk, nëse në dhënë të zhalë bëhatë bërtë. Se pa të konim 7 brigadë, baba, ki ka lufta për këtë vend ju, ka e vlej vla, a se ka prifat këtë komunizme, e ne maron punë. A në do ku drëzaj për balin komtar, kom lufta, për kombe shqiptar, kom lufta. A nuk dujtë harom të hujnë, jo. A vetëm të vetën. Luftohete për kom, jo të luftesh për dvejë, e për plashkit. E rrethekojnë fshatin ushtria dhe policia sërbe, me pretekst grumullimit të armëve, dhe kështu që në shtëpin e parë deportojnë të krep plaku i fshatit, të baba i Ramezit Gja Regjepi, për ato e din këto originali se si ka ndodhë, mund të Gja Shefketi, Haqë ju mund t'i komentoj e njërja, si ka ndohë të shtëpëja atë ju. I marën, e në mënjarë i lidhin, e në më kërdazon të dalë, kopi ka të njërë, gjë kanë gjithë pullë dhe këndë, ato këtë mërë e lidhë, e në, i marën për para në hajtë birë i qesën atje. Kur i qesën atje, i pushkaton që të që i kanë vra, baba qak i këtaj me njazit, aje kishte di gjuhën. Ato kërë ka thonë, ai që ej... Në qëfar gjuhë ata folnin? Sërbisht. A i baba që aki këta e kështë ditë. E në ustadoa shokë, thëtë, marëm hala lëkë, thëtë, ne imi të vra, thëtë, në të në vrasën, thëtë, këta në kodër kërë dhe dalim. E në kërë kush kishë mund njëri për tjetëri... Me prezat lidhë. Me prezat, se i ka lidhë, i këshin lira pak durët. Dikush i hiqën e mua atër si i qesën, e në atë dalën kërshojë në mua patare pushkët. I bëjnë rrët, ashtaj, i bëjnë rrët. I bëjnë rrët, e në pa lijat, kur thanë, kur kezën pushkët, kaku, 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 atës në pajkin. Pampun, pampun, këto di vetë ndër gjenaze, këshin ra, gjenaze sa prinda, më la Hasoni jonë, e në selumi në Vasejlës, ishin kurtalis të ndër gjenaze. Tjerët kiti këshin vra. Ndihem sikur ato ditë kur ka fillu kjo, si kishë një loj entuziasme atëherë, i cili normalisht ishte si produkt i kreta asaj, dhe më thonë, thjesht ne kemi bërë një punë që sot shifet, mirë po, para se të mërim deri të kjo, normalisht këtu është derdjak, këtu është kriju një loj historie, e cila për cilë e vetëm për mes kështu gojarisht, mreda fshatit edhe jashtë, kuptoha se fshat atjere kanë ditë, dhe ne normalisht në aprit të një punë cilën duhet një ditë si projekt të realizohet. Dhe është shumë normalis se atë të gjithë njerëzit, dhe më thamë, ma te përshqyqonin nga ne kështu që jemi si këshilë, nga të tjera, që sot tash momentarish nuk i kemi këtu prezent, dhe kur e pamë se një ditë duhet me hikë saj pune,
sa më shumë që ta zgjatëm, normalisht do të kishim ne domethënë një humbje, sepse gjërat që sot i themi kuptohet mbas 10 vjeçari diçka nga ajo nuk do të jetë ajo që është sot, diçka do të humbë. Dhe kuptohet se sa më herët e pam si të arsyeshme, më mirë ta fillojmë një ditë këtë punë, të mbrim të paktën të realizojmë atë që ne e mbrinim, si thua kështu, si histori, si kret kështu. Dhe me ju thënë të drejtën, nuk e kemi menduar se atë përkrahje do ta kemi të atij niveli që ishte. Se fundi nga njerë ne kishim disa stade të ati projektit tonë thjesht ideor që i kishim, nëse nuk mund të realizojmë kështu, të pak të nëbëndi shka më pak. Mirë për kur pamë se përkraja e madhe ishte populatës, si që tha dhe vetë Nuredini, kishim një shoqatë në Zvicër, e cila për nevojët të fshatit, kur doher që të ketë dhe një projekt të këti lojë ose diçka tjetër, edhe ata vetë edhe pa ju kërkune, në ofrun mjete, dhe cilë mjete pastaj këtë e banon edhe ma shumë domethënëse. Dhe normalisht, ne pastaj me kohën fillum diçka që është jo solëm këto gurët, solëm rethojem e kështu me radhë, beka tonët e të gjitha, normalisht edhe pak komuna në ndihmoj atërë. E realizum si projekt që i cili ndoshta ka vlerat e veta dhe kështu, për të mashtë të ashprejsh në diçka, është ndoshta një projekt që nuk është edhe shumë i letë, që jo thjesht të bëhet një objekt kështu si që shifni ju, po të paktën të bëhet edhe diçka nga ana historike, gjëra të thonë ashtu si që janë, sepse unë si mjek normalisht them këtë që jetëm tash para kamerës tuaj, mirë po që të jetë karakterin historik, që të jetë tamam diçka shkencore, ne kërkuam pa tjetër të konsultojmë me njerës të cilët janë të këti niveli, të kësaj punë, të kësaj natyre. Pastaj kuptohet, profesor Vebiu, të tjerët që ishin ekspertë se punë, kërkon nga ne pastaj që të bëndi shka ndë një punë anës të cilën ne mund të bëndë. Dhe, për herë kemi qenë të gatshëm, kur është dashë nga ata, nuk kemi kursi as kohën, as anën materiale, as të gjitha kështu, vetëm që të vim deri të ki projekt. Projekt mbarë kontar i krimzuar nga burat të mdhej të kombit si Shejip Kamberi, Kadri Saliu dhe burat të tjerë të cilët kishin hartuar projektin për mbrojtjen e kësaj Shqipërie dhe mbrojtjen e kësaj popullate. Luftëtar i kësaj garde të famshme ka qenë edhe Rafis Merova, i cili kur nuk ka pranuar të dorëzohet, por vendosi të luftoj
në malet e kësaj zone deri në vdekje. Ju e dini se prej vitit 1921 deri 24 kemi pasur shtetin e parë shqiptar në këto troje. Kemi pasur administratën shqiptare në këto troje. Kemi pasur ligjet dhe zakonet tona të cilët për herë të parë i zbatuam në gjuhën shqipe. Kemi pasur shkollat e para në gjuhën shqipe. Këta bura, që sot ne jemi të buar këtu, i përkujtojmë për heroizmin dhe krenarinë e tyre, të cilët deshën të mbrojnë këtë shtet të mbarë kombëtar, i cili pas lidhjes së parë të Prizrenit, dhe luftave të lidhjes së Prizrenit, lufta e ditë për popullin shqiptar dhe për luftëtarët e kësaj zone është luftë krenare, heroike dhe kombëtare. Ata dolën në marë dhe vendosën që mos të lejojnë që të deportojnë në trojet tona komunizmi. Një dintre ato luftëtarë ishte Rafis Merova, së bashku me shumë bashkëluftëtarë të tjerë të zonës së Sallarevës, Bukovicit edhe shumë zona tjera. Një ndërtarë është edhe Rafis Merova, e cili e vazhdoi rezistencën në këto troje dhe kur i gjallë nuk u dorëzua para forcave të OZ-s, forcave komuniste dhe forcave partizane. Ai pabesisht u vra nga forcat partizane, por i gjallë nuk u dorëzua. Ai për hir të asaj që ta shpëtojë Merovën e vet, pasi u plagos, vendosi të lëshoj rezistencën dhe i plagosur vishë në afërsi të fshatit, duke lënë amanet me gojën e vetë Shqiprinë etnike, duke në lënë amanet që të mbrojmë edhe më të që dhe të ruajmë çështjen kombëtare dhe trojet tona. Prandaj, sot e përkujtojmë edhe vdekjen e tij në 7 janar të vitit 1947, i cili u vra nga dora slavë komuniste, por kur nuk u dorëzua vetë. Vendosi që ta fijojë jetën për çështjen tonë, për të mirën tonë, për lirinë tonë. Prandaj ne kemi borx të rinj dhe të vjetër, të gjithë sa jemi gjallë, të kontribuojmë dhe të çojmë në vend amanetin e tyre, se duhet të luftojmë që një ditë edhe ne të bashkohemi siç janë bashkuar të gjithë popujt tjerë në Shqipërinë tonë, në Shqipërinë etnike. Lavdi i qoftë jeta dhe kur nuk të të harojmë frimërinë e tij kombëtare që dha për ne dhe për lirinë e përgjithshme të popullit shqiptar. Ne në atë periudhë vazhduam edhe legalizimin e këtyre, kërkuam nga Këshilli i Komunës së Zhelinës që të bëhet legalizimi dhe pronësinë na e dhuroi për këtë vend njeriu nga fshati Çiflik, se ky vend është i atij. Gjithashtu edhe në bashkëtar rajonin që jeton në Gërçec, në atë pjesën tjetër, dhe kështu që këto varreza që gjendet në atë pjesë atje janë të hazirit nga fshati Çiflik, ndërsa kjo tjetër është e Farezit, i cili është bashkë fshatari jonë, banori jonë, momentalisht jeton në Kërçec, dhe kështu që ato ne nënshkrujtë këtë pronësi dhe ne i dokumentuam ashtu si që duhet, i legalizuam, murëm përqim nga kryetari i komunës, sa të heshë ish kryetari, dhe nga Këshilli i Komunës, kështu që të di përmendorët, ne i kemi bërë me dokumentacion dhe i kemi legalizuar ashtu si që duhet, si që parashef ligji. Ne kisha punu këtë me babin tim në Kroaci, edhe mora përsi për thash do të përrujmë një i mujë ditë. Mirë, për kjo shkoj për fatë mirë edhe di mujë. Për nuk om vjen keqë se ka shku di mujë, kaluan shumë shpetë ata. Edhe po tjetë puna, prapë punoj për fshatin tim, për popullin tim, kjo është ideja ime. Shqo, ajo është ideja ka moqme, e jona, si intelektual, pasi ne ishim generata e parë e intelektualve të këti fshati, dhe kështu që çdoherë në ish sistemin e cekshim, mirë po nuk mundshim deri në guxim që të bëjmë një gjë të tillë, dhe kështu që me shkatrime e sistemit komunist, gjatë vitit 2003, morëm iniciativë, si që shifrim me këta njërës, morëm iniciativë, financoj shoqata një shoqat nga Zvica që patën formu grupeqit tanë, një 5.000 franga ndajta në fond, se për ndryshe nuk mundshim ne të realizojmë atë projekt.
Kështu që ajo ishte fillimi i të gjitha aktiviteteve me financim dhe mandej edhe bashkëfatarët tonë dhe njerëz të cilët kishin vullnet të mirë, dhe kështu që ne këtë projekt e realizojmë gjatë vitit 2003 dhe me 6 maj të vitit 2003 e bëm lapidaren dhe bëm prurimin e kësaj përmendore. Dhe ndërtuam përmendoren e vitit 1913, kështu që ajo u realizua dhe ne bëm përurimin e asaj me 6 maj të vitit 2003. Mande qëtër përmendore, pas asaj, pas edhe qëtër në vitin 2006, edhe atë të balit këmtar të Rafizit. Dhe kështu që e bëm një histori e cila ishtë nevoj e kohës. Kështu që edhe në vitin 2001, këtu ka qenë shtabi, ka pas komandant për këti fshati, kështu që vendi është strategjik dhe çdoherë është përfshi në të gjitha luftrat, si në vitin 1913, në vitin 1945, edhe në vitin 2001. Shikoni, ne jemi rritur me këto ngjarje në të kaluarën, nga rrëfimet e pleqve, plakave. Mirë po, aso kohë ne ishim të vegjër edhe shkolloheshim, ende këtu në fshat nuk ishte shkolluar tjerë. Bile atëherë, ma herët edhe s'ka mund të përmendet kjo që të bëhet diçka kështu për këta dëshmorë. Dhe kështu ne bisedonim vazhdimisht, kur ishim në shkolla të mesme, mirë po ende nuk mundej të realizohet. Dhe këtë ide, shansi i parë që na u dha ne e realizuam, duke e shkruar gjithë, duke e dokumentuar gjithë këtë ngjarje që i kemi dëgjuar nga pleqt. Jeta në fshatin Merov nuk është kjo që është tani, atëherë ishte krejt mundrishe. Banorët e fshatit Merov bënin një jetë krejtësisht idilike, mund të thuash, sepse kishte një rritë të jetës së banorëve të Merovës. Duke filluar që nga mëngjezi, mëngjezët ishin shumë të zhurshme, sepse fshati ishte përplot bagti, rrugët ishin përplot bagti. Dhe ne si fëmijë nuk mundeshim të kalojmë rrugëve, të dilshim në rrugë nga bagtia. Edhe ata shkonin me radhë. Në mëngjes herët, shkonin dhent. Pas tyre, vinin bagti tjera, lopët, kuajt. Dhe më pastaj, vazhdojnë të rita jetës me vjetat dhe pas tyre dilin fëmit dhe të dëmushin ujë në qeshmën e fshatit, pashtu dhe gratë të lanin teshat, enat e kështu me radhë. Atje ka mesdita fshati sikur e ka plonë të një heshtje, sepse gjithë kishin shkonin në punë, në kora, në mbjellë e kështu me radhë. Pastaj fillon të pas dita, të jetë përsëri e zhurmëshe, sepse ktheheshin bagtia me radhë, edhe njerëzit të gëzuar ktheheshin nga punët e tyre të përditshme. Do të thonë, kishte një harmoni mes njerëzve, ishin shumë të lumtur. Mosmarrveshjet i kalonin shumë lehtë. Do të thonë, bënë një jetë vërtet shumë të këndshme. Unë mbaj mend si fëmijë ne mlidheshim ditën e verës, ditën e Shëngjergjit. Po ashtu atëherë në raste kur kishte shumë thatësi dhe nuk ishte shira dhe kërkoheshim për tokat, ne si fëmijë mlidheshim të gjithë me bimë që i mbanim mbi kokë kështu dhe esim përmes fshatit. Dhe gjithnjë e thonim këtë refren. Shi, shi, laga shi, qo e zotë për mbi shpi, të na jujten arat, na mushen hambarat. Dhe kështu vazhdonim gjithë rrugëve të fshatit. Dhe të gëzuar në fund na jepshin dikush vez, dikush pem, dikush oriz, dikush fasule, grosh. Dhe të gjitha këto më në fund mblidheshim në gjithë të rritë dhe i përgatitshim për darkë. Dhe ishim shumë të gëzuar të gjithë. Përsa i përket ditës së verës, dhe më thëmë, kjo ishte ka marsi, mblidheshim të gjithë të rritë të fshatit dhe dilin mbi fshat dikundi. Ndeshin një zjarë të madhë dhe rreth zjarit kërcenin mbi zjarë, kërcenin, luanin, dhe pastaj vendonin diçka të zihet aty dhe pastaj të gjithë mbledheshim dhe e hanim. Ndërsa përsa i përket të ditës së Shëngjergjit, fshati ka një prua mes fshatit, dhe ai prua i jep të gjallëri gjithë një fshatit. Dhe atëherë për ditën e Shëngjergjit mbledheshin vajzat e fshatit, edhe të rit, edhe të rejat, dhe mblidhin lule përpara, edhe vajzat me këmbët në ujë bënin kunora dhe i vendonin në kokë. Ndërsa djemët rreth e përqark i soditin ato dhe këndonin bashkërisht. Këngë lidhje me Shëngjergjin. Me 5 maj, njerëzit që jemi të shpërngulur në qytet, vinë një ditë përpara, kanë shtëpijet e veta, dhe kështu që të nesërme me 6 maj,
jo vetëm ne, por mbesna, mesa, nipni, edhe njerës e tjerë shoqëri. Kështu të gjithë dalën në Jablanic dhe festojnë festën e 6 majit. Kështu që kjo është kjo lartësia 780 metre. Është vend shumë i përshtatshëm gjeografikisht, vinë shumë njerëz si shifri edhe vet. Dhe këtu tërë ditën nga ora 7 deri në mbrëmje njerëzit festojnë këtu në vendin Jablanic. Vizitojnë vorezat e shahidëve, fshatin, njerëz të këtij rajoni, rajonit Dervendit vinë nga të gjitha fshatrat dhe nuk kemi edhe ku të parkohet vetura këtë ditë. Fest e madhe, dhe më thonë, për të gjithë rajonin që si Shqipni. Vinë njerëzit i shijojnë këto bukurit natyrore që si Shqipni. Është vendi me të vërtet. Ne i quajmë varezat e shahidve, bukvalisht si që ka quajtur populli në atë kohë kur janë vra, mirë po ne të rritë dhe rinia i quajmë varezat e dëshmorve. Që t'pores, oh, bugjeterie.